Pas disa dyshimeve dhe një distancimi prej disa kosh, këtë të shtun shpëtimi drizi zyrtarizoi shkëputjen nga partia demokratike e drejtuar nga Sali Berisha. Për mes një reagimi në rritet sociale, kretari partis për drejtësi, integrim dhe unitet deklaroj se në zgjedit e 14 majt, kjo parti do të dale vetme. Këtë vendim, Idrizi thot se e ka marë pas gjatë këtyre muajve të fundit nuk ka pasur as një kontakt apo ftes nga as një prej grupimeve në partin demokratike për të hyrë në koalicion. Por në këtë reagimi, Idrizi ka njësur edhe një sulm në daj berishës duke bërthire që të mos votohet kandidati Fredi Beleri që do të kandidoj për bashkin e himarës si përfajsues i koalicionit PD-PBD1. Shqiptarët nuk duhet të votojnë Fredi Beleri në produktin e marveshjes Berisha Dule. PDU nuk i ka bërë kur thirje më bështetës të një partije tjetër politike se si duhet të votojnë, por sot është koha të bëjmë thirje shqiptarve të mos votojnë Fredi Beleri Sa kaqë këti vendimi të PDIU për të distancuar dhe për të sulmuar paktin PDPBD1, Sali Berisha i para priu dje në konferencen me gazetarët, ku aludoj se partia e drejtuar nga Idrizi mund të afrohej me maqërancen. PDIU akoma është në zonën gri, po shofë se nga po shkojnë. Nuk mund them se do shkojnë nga do vinë nga pëdëja apo do shkojmë nga pësëja. Nuk mund të thejë. Po di u, bëhet partia e radhës pas LZK, bindjes demokratike apo partis agrare që deklarohen se do të hynë të vetme në zgjedet lokale të 14 majt, duke ju larguar koalicionit tradicional me partin demokratike.